Kosovë ku anulohen qindra seanca në ditë. A, s'por i ligji për pagat, për zëtot publik ka orë në kuvend, njësër është në Komisioni për Administrat Publike, për shqyrtim dhe miratim në parim, pasaj mini herë do të vije në seancë për miratim në lezim par, dhe në mes të dy lezime në punë intenzive do të punojnë komisionet që ta sjelin sa më par për miratim në lezim dytë. Mendoj që është një nga projekte për cilët u punu shumë edhe në qeveri, ka pasur edhe konsultime publike, madje ka pasur një aktgjykim të gjykatës shoqëtuese. Konsideroj që nuk ka shumë hapësirë për amandamente nga ana deputetëve, sepse edhe herën e kaluar amandamentet e patën deformuar përmbajtjen e projekt ligjit dhe besoj që shumë shpejt do ta kemi të miratuar përfundimisht. Ajo periudha se kur hynë në fuqi prej 8 muaj që ka qenë atë projekt ligjin fillestar që diskutoi është shkurtuar në 30 ditë, do të thotë 30 ditë brenda pas publikimit në gazetën zyrtare hynë në fuqi. Sa i përket vendimit të diskutuar të qeverisë për çështjen e pagave të gjyqtarëve, kënë parasysh po ja them shtu me sinqeritet plot. Ky vendim nuk ka as gjë të bëj, as me uljen e pagave të gjyqtarëve, as nuk ka ndonjë motiv tjetër për të goditur sistemin gjyqësor. Po po zbërthej në kuptimin ligjor. Në kuptimin ligjor, vendimi e ka vendosur ligjmërinë dhe është marrë vendimi në të njëjtin mbledhje të qeverisë kur është miratuar projekt ligji për pagat e zyrtarëve publik. Dhe kine fjala bëhet për vendimin e zotit Haradinaj, i cili në qeverinë e tij kishte dyfishuar pagën e tij të ministrave dhe stafit. Ligji i gjykatave e përcakton që pagat e gjyqtarëve të Kosovës ndërtohen në mënyrë të përshkazuar në raport me pagën e kryetarit të gjykatës supreme. Ndërsa paga e kryetarit të gjykatës supreme është ekuivalente me pagën e kryeministrit. Domthonë kur zoti Haradinaj kishte marrë vendim për dyfishim të pagës së tij, me automatizëm ishte dyfishuar paga e kryetarit të gjykatës supreme dhe me automatizëm ishin dyfishuar pagat e gjyqtarëve sipas niveleve. Kur zoti Kurti e mori vendimin për uljen e pagës së tij dhe të ministrave, zëvendës ministrave, stafit politik, në fillim të qeverisjes, ishte kujdesur që të vendos një pikë në atë vendim, që kaj vendim të mos e ketë këtë efektin të sistemi gjyqësor. Në atë ko, tash, po anullohet komplet vendimi i qeverisë Haradinaj, duke vendos lishmëria, dhe me ligjin e pagave, raport me ligjin për gjykatat, kur bëtë gjërë për pagan e gjyqtarve, ne jemi duke rritur pagat e gjyqtarëve të prokurorëve, nuk jemi duke i zvogluar. Në çfarë parashihet një pagë një prokurori sa një pagë një shoferin kek? Nuk e di për cilin nivel po flisni edhe nuk ka vlera konvencionale. Prokurori do të thonë prokurori si ndragastin kamenicë, do të thonë pagave ose ti ami kek i zvogluar tash. E para nuk e dim sot pagën, sepse nuk e dim vlerën e koeficientit. Ne i dim vetëm numrin e koeficientëve, renditin, shkallët, gradat. Sot i dim ato, vlera koeficientit do të nuk vendoset me ligjin e pagave, ajo do të vendoset me ligjin për buxhet për çdo vit. Dhe do të kemi për çdo vit paga të ndryshme të zyrtarëve të kalkulimet. Po koeficienti është i edhe pak natyrë. Ato janë ato e seancave janë. Ato janë të pabazuara dhe jo zyrtare. Domthonjë kjo është e vërteta sa i përket vendimit të ka pas vërejtje sugjerime që shpothojnë rinia impute nga instancat e sistemit të drejtësisë kur ka qenë fazën e diskutimit publik krejt projekt ligji ose krejt nisma. Mundësinë kam pas, të drejtën e kam pas, mirë do të ishte, nuk kam informacion se ai ka qenë konsultim në qeveri, por e kanë edhe mundësinë edhe në kuvend. Dëgjimet publike organizohen edhe në kuvend. Nëse kam pas komente, nuk janë marrë parasysh në fazat e më parshme, e kanë mundësinë edhe në kuvend pas miratimit në lexim par. Por qëllimi është me e rregulluar në mënyrë të qëndrueshme, sistematike dhe në mënyrë të tërësishme çështjen e pagave të zyrtarëve publik, sepse nuk i kemi pas të rregulluar as si zotë Rëshmi, jo dini se ne është kushtetuesia ka rrëzu këtë ligj. Po. Tash ata që kanë me vlerësu janë pikërisht gjykatësit. Edhe kur pagat e tyre të ulet, a është një probabilitet më i madh se ka me pas fatin e duhet të kalon, sepse ai duhet të jetë profesional. Ky është konflikt interesi, unë besoj për ata kuptojnë, unë do doja që gjyqtarët e gjykatës shoqëtuese ta trajtojnë në kuptimin profesional të fjalës edhe të raportit të ligjit me kushtetutën, të cenimit të parimeve dispozitave kushtetuese. Ne jemi përpjek sinqerisht që mos me pas probleme të mos përputhjes me kushtetutën, sepse jemi interesuar që këtë ligj me hinë në fuqi sa më parë, sepse në mas të madhe zyrtarët publik përfitojnë në paga. E sot reali qeveria me ndërhyjnë pagat e sistemit drejtësisë, është dashur me konë sistemi pavarur. Jo, nuk është ndërhyrje. Mua nuk më ka dukur vendi.